Shoqata e ndërtuesve së bashku me inspektoratin e punës janë angazhuar për të ofruar siguri më të lartë në punë. Pranë shoqatës do të ngrihet një këshill që do të ndjekë gecurinë e masave që duhet të zbatohen nga firmat e ndërtimit për të garantuar siguri. Takimet e tjera ndoshta do të jenë dhe periodike, pasi të dyja palët kanë nevojë për ndihmën e njëri tjetrit. Ne sigurisht si ndërtues, si shoqata ndërtuesish dhe si njerëz që jemi në sektor, bëjmë dhe kemi bërë të pamundrën për të mos patur situata të tilla. Nuk ka firmë sot ndërtimi që nuk e bën instruksion teknik. Nuk ka sot inxhinier, drejtues teknik, të cilët i neglizhon këto masa, përsa i përket po themi dhe procedurës që i ka. Prezenca juaj, jo vetëm jona, duhet të jetë ndoshta më e shtuar, ndoshta duhet të kemi një farë fokusion të jetë më shumë të ndërgjegjësimi. Inspektorati i punës ka zgjedhur ndërtimin si sektorin e parë, ku është i nevojshëm një ndërgjegjësi më i madh për shkak edhe të volumit të ndërtimeve në vitet e fundit. Është një sektor i rëndësishëm i ekonomisë, është vital, është dinamik dhe mban një peshë jo të vogël në të gjithë ekonominë e vendit tonë. Dhe me dinamikun që ka, numri i aksidenteve në raport dhe me vendet e tjera është relativisht i ulët. Por, është shumë e rëndësishme që bashkë me zhvillimin e këtij sektori duhet që të zhvillohen dhe masat e sigurisë dhe protokollet e sigurisë në këtë sektor për të patur një numër sa më të ulët dhe një minimizim të efekteve apo pasojave fatale që ka nga këto aksidente. Gjatë vitit të shkuar, Inspektorati i punës ka kryer rreth 1000 inspektime në sektorin e ndërtimit dhe në 36% të rasteve janë aplikuar masa administrative.